ende pa filluar mbledhja, Shpend Ahmeti ishte fort në qef. Por, me të nisur seanca, ku pikë kryesore rendit të ditës ishte miratimi buxhetit për vitin 2020, kryetari të komunës ja prishi qefin e Gzona Zemi i vetëvendosjes. Ky kërkoi shpjegim se përse objekti i shkollës Elena Gjika, që konsiderohej i rrezikshëm për nxënësit, po përdoret nga KQZ e KKZ. Është propozim vendimi për caktimin e lokacionit për ngritjen e shtatorës së legjendës së futbollit kosovar. E kur kjo situatë kaloi, drejtoresha e financave filloi shpjegimin për buxhetin, edhe pse vëmendja nuk ishte te ajo. Drejtoria e buxhetit Kur drejtoresha e kreju e tregoj se buxheti do të jetë mbi 91 milion euro, filluan kritikat nga opozita. Një buxhet të planifikuar dopt, jo të specifikuar, që nuk prodhon rezultatet e pritura të prioriteteve. Nëse nuk futet në buxhet, fillimi i ujësielësit për këto vendbanime, na nuk do të votojmë. Që ky buxhet nuk mund të ndahet ndryshe, e tha kryetari i Prishtinës Shpend Ahmeti. E për kritika pati një koment. Disa nga pyetjet apo kritikat që u vën, mendoj se burimi i saj është në mos kuptimin e drejtë se si funksionon buxheti i komunës dhe çarkoria buxhetore nga Ministria e Financave. Domethënë kufit buxhetor na i marrim të vëna, domethënë nuk ka diskutim aty. Por këndarje buxhetore përkrahen nga KR-ja, që është pjesë e koalicionit qeverisës, derisa përplasjet rifilluan me vetëvendosjen, kur këta kërkuan vota për Albin Kurtin. Këtoj të votosh numri 126, numri 1 Albin Kurtin, edhe të zhjërë regjimin, edhe të qytetarëve, edhe të komunë, dhe që se konë. Edhe reagimi Ahmetit ishte i shpejtë. Kam qef një analizu këto programe zelore, se i kumpo 400 milion për ushtri, 200 milion për këto, njëherë është mirë me kalu ju, njëherë në për një proces bugjetor. Kur situata u qetësua, u hodhë në votim projekt bugjeti, i cili me 35 vota për dhe një abstinim u aprovua. E dikush nga bugjeti personal u kujdes që ta qeras vetëm me një byrek duke drekuar në salën e kuvendit.